Qipëredhunës policore kundër Universitetit Shqiptar të Tetovës kanë kaluar 24 vjet. Sot Maqedonia ka një ligj që zyrtarizon përdorimin e gjuhës shqipe, ligj që presidenti i Republikës Gjorgj Ivanov refuzon ta dekretojë. Kryetari shqiptar i Kuvendit Maqedonisë Talat Xhaferi thotë se kushtetuta ja një atë të drejtën ta dekretojë ligjin, por zoti Xhaferi nuk ka ndërmend ta bëjë përpara muajit shkurt. Pse? A rrezikon Maqedonia votat për ndryshimin e kushtetutës në janar nga arrestimi i Sasho Mijailkovit, i shefi plotfuqishëm i shërbimit sekret, apo e saboton prokuroria speciale konsensusin politik në Maqedoni? A kërkon BDI amnisti të plotë për krimet e 27 prillit 2017 në emër të votave për të bindur deputetët disident të VMRO-DPMNE-s? A do të synoj Talat Xhaferi presidencën e Maqedonisë? Të gjitha këto sonte në orën 20 me Talat Xhaferin i ftuar në 2.